Perspektuar shikues të të vedilit. Në emisionin ton javor, bisedë në studio, kemi ftuar profesor doktor Hakim Bajramin, me të cilin do të bisedojmë për disa probleme të caktuara të së sotmes, por natyrisht që kanë edhe një relevancë historike. Mirëserdhët në studion e të vedilit, profesor Hakim. Mirësuvje e ndërruar. Përveç punëve dhe angazhimeve të përditshme, studimeve të ndryshme, projekteve për botimin e librave, në opinionin tonë, Kosovë njëhen një edhe si analist, si vështrua, si vështrimeve të ndryshme politike, shoqërore, dhe ato të gjitha i kemi manifestuar me një qëndrim të fort kombëtar, me një qëndrim patundër kombëtar. Ndërsa sot jemi në një pozitë kur Kosova ndodhet para sfidave, si ka qenë edhe më herët, po sidomos para dy sfidave kryesore. Një është sfida për heqjen e taksës ndaj prodhimeve serbe dhe dialogu me Serbinë, i cili po vazhdon që sa kohë dhe nuk po arrin të përfundoj. Cili është mendimi juaj fillimisht për taksën? Unë e kam lexuar të gjitha raportet kur janë në vend ato taksa. Para tre muaj është vend taksa, po. Mirë po më duket se aty është një hipokrizi. Tash kur jemi në një kohë mjaft kritike, jo për shkak të subjektit tonë, po për shkak të presionit që na bëhen nga jashtë, më duket se këtu ata që e kanë vutë parët, e lavdohesh se jem parët, aty është Hashim Thaqi, aty është Kadri Veseli, aty është Enver Hoxha që mahi si kumar e këti propozimi. Kuptohet se Ramushi këtu është personi djegur. Ramushi, mund këmë qenë këshiltar në këshilin kombëtar të uaj, 10 vjet. E një për Bukurinë. Ashtë njëri i fjales. Ashtë njëri që kur dënë e dinë, nuk të bëndë rëdhi. Mduket se qëndrimi i ti ashtë një qëndrim i një burë shteti të mirë fillë shqiptarë, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me meqë të tonë. Taksa nuk ju ka vu Amerikës, taksa nuk ju ka vu bashkisë evropiane. Mirë po, na nuk e dim të ashtë shkën puna mbrenda atje. Por, miqve Amerikanë duhet të thuhet, kuptuhet, pa zhurmë, pa ndoni tendencë, kur ju, po ju veni anë miqve të juaj, taksë, të Iranit, të Rusisë, të Koreasë Veriore, me të drejtë, plëtsisht, jo pëse jemi na miqë të Amerikës, por me të drejtë për ju vinë, atëre, pëse nuk kemi një të drejtë me i vu taksë një shteti që është marionetë, një shteti që ka prej e gri për dy shekuj, bile, domët matë vogla i ka krye Serbia në luftën e funit. Krahasim me ato të herë. Krahasim me ato të viteve të Kongresit Berlinit, ku 714 katune janë shfarohës dherin temel. Unë tash jëmë duke punuar në varët atëhere, sepse njerëzit nuk janë ditë kush janë. Por fajke fenia me medresantët e vetë shkollës kush umë lisë kur ka morë me i varës, ka shënuar gjdo varë. Dhe me thonë, krejt i tërë, San Gjoku i Nishit, e thonë me përgjithsi, kom edhe dokumente, pëllot edhe do të botuat si vjetë, se janë të likviduar nga makineria ushtaroke, politike, diplomatike, sërbe. S'kem që ashkujmë. E dyta. E për kralën nga Rusia dhe nga Europa. Ashtu. E dyta. Pse ka ndodhë dhe rita ajo? Nuk është që ne jemi një popull krahëthot. Nuk kemi qenë edhe ne një popull që nuk dinë të luftoj. Por, me 15 janar i ndëruar, 1877 në Budapest, këtu është Chelsea, Viena edhe Petërburgu
bëjnë marveshtje sekrete për me i do rolet në Balkan, të patronatit. Natyrisht se duhet më këthy tash mrapa pak. Menimi e 791, Austro-Hungaria e merë protektoratin e ruajtjes së katolikve në Perandorinë Osmane. Dhe Perandoria Osmane, si mas nomenklaturës dhe koncepteve bashkëhore moderne, e fiton të drejten e patronatit në Perandorinë Osmane. Kush ishte Perandoria Austriake në krahasim me Perandorinë Osmane? A ishte një superfuqi. Etash, menimi e 856, konferencën e ashtuqytit paqes, mas luftës Krimes, Rusia e merë të drejten, me u përkujdes në Perandorinë Osmane për të krishterët ortodoks. Jo shqiptar, vetëm, vetëm slav, slav po. As grek jo, po për slavet, etash, edhe njëherë, me 15 janor, 1877, bojnë marveshtje, jënë pika taksative, pika e por, e 2, 3, 4, 12 pika, pas taj është shtes, aneksi, që nuk është bëtua kur, unë kumë arritash, si kumë arrit me morë, është punë për muë, por kumë arrit me morë dhe e kumë bëtuar atë, qak edhe në shtypin tënë, mirë po, popullë jënë nuk paletëzën, se sëb lejon një digresion. Nuk mundet poeti më morë me histori. Historia është problem shumë i rëndë. Se është politikë, është diplomaci, është strategi, është diçka, diçka. Dhe bezojnë faktën në dëshmin dokumentin. Se cila ma e fështirë se tjetra. E tjera. Për më botë diplomat, ti dhërë me pohë 3 vjetë, plus 3, plus 2, 8 vjetë me u pregadit për më botë ministrë i punëve tjashme. Këtu të na, partia po të bënë me njerë. E tash dolim tema tje. Tash, në marveshtjen e Budapestit, sekrete, 15 maj 77, Rusia e merë për detyrë me ndihmue krijimit të Bulgarisë madhe. Austria e merë për detyrë me krijue Serbinë madhe në Balkan. Me realizua Naçërtaninë. Edhe me realizua atë projektin e Vuk Karadzicit Svi Sërbi Svuda 1836, para në Qertanis. Pas ta vjen shkrimi mas në Qertanije, do ishtë srage vashe i linashe, është një Gjorgjevici, edhe dokument mas dokument, këta vetëm i realizohen që ato, edhe tash. Kur fillon implementimi i marveshës sekret e Bukureshtit, Serbia është e humë luftën 1876, dhe nuk gëzën me i shpall luftë Turqisë, sepse dhe ta hupte dhe Beogradin. Por Rusia i shpall luftë. Me 15 janor, Rusia i shpall me 24 prill 1877 luftë Perandorisë Osmane, ku në teritorin e Bulgarisë. Dhe atje tash, tërë djaleria shqiptare, ashtë mobilizuar dhe ka shkuar dhe ka vdek në plemet vëgël. Ekzistojnë kongë populore, ekzistojnë me mija e mija dokumente. Për Osman Pashën dhe për personalitetës shumë. Bile, prej 18.000 shqiptarëve që i kanë shkuar në luftë atë, 14.200 jënë zonë në rëbë. Edhe kanë përnu që të krimen, i kanë hapë rrugët atje. Kanë mësue 1877, në fundë 77-ës, dhe 1882 janë atje. Të gjitha ta e kanë ditë rusishtën, se kanë mësue rusisht atje, 4 vjetë të punu me ata oficerët e tyre, nuk e në stilë keq ata atje. Po ata kanë punu fizikisht. Etash, 620 oficerë evropianë janë në shërbim të ushtrisë sërbe, edhe është, tash po e thëmë në original, nga originali edhe po e përkthej. Ai sërb do të ketë merita maksimale sa shqiptarë, sa arnaut i likvidon nga Sanxhaku i Nishit. E thët edhe në dokumente, e thët edhe Haji Vasilevici. E tash,
E thot një pjesë tjetër e dokumentit. Thot, kur kemi hyna në ato katune, nuk I kemi ditë si quen se s'ka pas njëri I gjallë me të reguhe, vetëm I ka orët era kufuma, se ajo luftë zjatë në 10 orë, janor edhe shkurt. Në mars, kur fillon bura mushkri, tash kufumat dekompozohen, e gërsinat I bojnë të pëgrim kufumat, edhe fajke e fenia nga medrezja e arbanosit. I merë me dresantët e vetë dhe I vorrës, ashtë jo me grepuar fellë, por samës me hongër e gërsinat. Mirë po, nuk ka mujtë të shënoj emrat e njerëzve, I ka shënuar filon katuni, sa vorre, jënë gjitha. Unë I ku morë 1986, të njeri, sigurisht ata, ja kanë morë fajke fenisa dokument, në prekupe, është Turqe, Mullaj Idris Kosova e ka posë për detyrë prej gjermave arabisht me të reguhe dhe aj dokument është transkribuhe. Mjerisht, Idrizi e ka morë në shpe, atë që së konaj dokument I arkivit, të konë privati juni, edhe ja kanë djekë shkirë. Mirë po, dërshkrimi në Shqipë kam betë. E tash, adresa e ati sërbit e dim, mirë po, a I sigurisht sot nuk I jep ato, nuk I jep për shkoqe tjera. E ta shtërim në një tim tjetër? Po, në qështë se qëfar diskriminimi ka bo Serbia ndaj Shqiptarve? Në vazhdimësi, 380.000, nuk është fjolla këtu për dëpërtimin e vetëm San Gjokut Nishit, po është ushtria, shtobi I Serbis ka qenë Gresanit, dhe rishtë 1879. Edhe tash, shtruhet pytje e pytjeve, pse e dhe dhe të lidhja për zërnit? Nuk është që Shqiptarët, ku me ditë që shka eshin anti-islam, anti-turke, tira, që shështë aja nomenklatura evropiane. Jo, por përshka këtë qashtës dhe muhajgjerve, për me idol mbrojtjet muhajgjerve, ku gjdo katën, dikun 60% ishin muhajgjer, e 40% ishin vendas. E tash, Gjiloni, Lopi, Prishtina, jënë, Se nuk jënë 714 katuna atje, po jënë dhe këtu, krejtë, komplet jënë nënë Sërbi, komplet ata sa kanë mujtë me mytë, dhe këtë të 1879, kërë vu që ki kufi që është edhe sëpë. Ta shvim të 13, konferencën e Londrës, Nikola Pashiqi arrinë që të plasoj në Londër dokumente falso, kinëse popullësia, jo rofshi Kosovës kënej, Jo Lopi, jo Shola, jo Drenica, jo Morove atyra, por Peja, Gjakova, Prizreni dhe Dibra, të dërgojnë dokumente në Londër, se jemi sërb, sërbisht flasëm, nuk duhem na me Shkodër, po duhem me Sërbi. Pa, popullës dikur gjohet, edhe aj Edvard Grej, ata profesorët e Frontës, Ata që kanë qenë atë se është Rusi, Austriaku, Gjermoni, Italiona, 6 fëqit ato, e tash, ku e kanë ditë të akuzinët Peja, Gjakova, Prizreni, asje dinbile, asje interesë, mëshoj ka dush. Vim të konferenca e posën në Paris. Tash, Kosova mbetet në hije, bëzë dokumenteve tyre, por I hynë këta malsisë në bishkodrës, dhe jënë dikun 13 bajroqe, të gjithë katolik, krishter. Mirë ditë edhe... Shkruin emra, një emër është, një njëri I ka shkrua të, a popullës e dinë fore. Etash, ka e shkruin Shqip, alfabetin Shqip, në Dibër e shkruin Arabisht, sa atje jenë muslimon krejt. Për me I të regu, me një të rome, dytë vrome. Me I të regu se këta të krishten të shkruin Shqip, Edhe Shqiptar janë, po... Po, edhe Shqiptar janë, mirë po përdojnë me Sërbi, pa da është fore. Ata që janë atje pushtë, në Dibër, ata janë muslimon, po ata nuk dojnë me nje për Shqiptar, po ata dojnë me mundilë me botën Arabe, dhe si karonë men ati këne mansurë, si ka dollë pas luftës dytë botërë, që përbohëta të këpërbohëta. Bile, këta në kanë levduë neve, në mrena ju kemi thonë vazhdimisht, Nuk është të vërtit që kanë lëftu ështëtorët sërbë këtë, kanë lëftu e Vietnamesë dhe Somalesë, kanë qenë mercenarët francesë, ata kanë preje gri, që ka ditaj, kërë kanë hynë rëguë maspori, plove gusi, 844 kufuma jënë me emna, me mbi emna, jënë l'Albanie leson frontierë naturel,
e prezentuar në shoqatën e këmbëve në Zhenevë. Një 370-80 janë me plave Agusia. Pastaj rrofshi i Kosovës ka. Ja nis me Shalbaj Gurës, 14 katunët lopit, pastaj del në Drenic, pastaj në Morov Knej, të Gjilonje, të Prësheva, komplet nuk lonë katunë ose shpi që ka pak ndikim në popull, pe bombardua edhe pe likvidua. Edhe, tash, pse e qysh, njëherë me bombardu me trupa, me i tut, njëjt si kur Miloshi, tuka e digur, koridurat për plasëse, edhe pastaj patkuj. Patkuj është, nuk është me likvidua popullin, patkuj është me likvidua u që kënë. Koridurat për plasëse është, që ta që nuk muj me i mytë, ti përzomë. A tuka e digur, është me shkaktua njëherë frikë, panikë të popullin. Edhe, së cëllë i popullë e kovë atë frikë? Shdo njëri është njëri, me ikë me i rëzikë. Edhe, fillon shëndrimi i të gjitha gjamive në Kosovë, sepse e kanë ditë se ajo ona fetore është shumë, ka peshtë modet e shqiptarët, unë e ka njëherë ma hitëm, thëmë po 95%, 98% shqiptarëve jënë në Kosovë, jënë fesë muslimonë, veç me dojnë me pështy, rrugë të i bojnë lëqë. Jënë shumita. Sërbë, e kje nimi jënë që në dytën, në tretën, jënë 6%. Jënë ma shumë. Ja, s'ka pas kur ma shumë të 10% përsh me eta. Këta politikanët të nësët, duhet mi o thonë që 80% popullësis Kosovës është kolonizatore, edhe me i morë ligjet e tyre, me i morë faktet, jo me fullë dukra, qaj vjenë goje, po me i morë ligjet natërësht, se nuk dinë, edhe nuk dinë, po me i posë këshiltarë që jënë ekspert dhe jo prezentojnë. Që dokument? Jo dokumente franceze, jo shqipe, jo gjermone, po dokumente sërbe, tyre, që ku jo ështëtu? Me jo, eta, ku ka në ruzull të kësër? Asë ka në ndi, koloni që jënë, asë ka në Afrikë, asë në Rëdëzi, asë diku, ku thët dokumente, 0-4 letari du të me i posë tukë një familje shqiptare, 45 ore, 45 hektire një familje sërë. A përshemi që farë propagandë dhe bohët, dhe kjo është dokumentar. Vetë i kanë bërë registrimin e popullësis një mjënë së në dhe të nishin. Jënë 191.000 slavë, sërbë edhe malazezë. Ska tjërë. Shqiptorë s'kanë morë pjesë. Da të kanë qenë që i patelarë një kohë prej viseve në nëshme. Për rritin këtë shifër, në 200.000, 300.000, kanë herë shkonë edhe 600.000. Është, jo, ka atë diçka të vërtet, pësë është asë 400.000, asë 300.000, për një 250.000, 300.000 për. Për kush jënë ata? Jënë ata sërbë, që jënë përzonë për Kroatia dhe i ka pru këtuaj. Për kninit, për luftës ka qënë. Për, ata kanë morë banesa, ata kanë bo krime, ata kanë prej e gri. Edhe, Sërbia, si mas dokumenteve tyre, i kishte 3500 agent këtu. Të gjithë që këshin kryo ushtrit, këshin punu në Slovenijë, Kroatijë, Bosnë, ata erdhën në Shërbim të Miloshit, dhe ata i morë, kur dënë mu tërhijek, 1999, në qërëshorë, të ku shumë lija i kanë vra gjysën. Të dhëtë me kanë të vetit i kushtisa. Kanë jaftë dhe që i kanë rujt, i rujnë edhe sotë të kësaj dite. Edhe, edhe, ne e kemë tash problemin këtu, që e po thëmë pazjeturit. Pazjeturit, unë nuk duhet bëj propagandë friges apo negativa, zdi shka, por një 80% të tyre janë shëndrua në asfalt, ta janë digë, edhe në bërë, edhe në trepqe, edhe... Ma shkatitës... Mu më ka marrë në pyqje, oficeri i lartë i këforit, ka marrë në pyqje se unë jëmë autor i tekstet në libër në Nusret Planës. Po më stisht e Adem Demaci, në kryet, këshidit, edhe, unë nga modestia nuk doja ati thomë që unë jëmë profesor doktor. Edhe, po më thëtaj mu, bile erdha aj polici me mivu prongat. Tha, qëka jemë për profesion, thash, jemë historian. Kër ka dole, tje ka këshyrat në me, po ti jetë doktor. Po, thënë, ja, na doktora nuk burgosëm. Edhe më liroj. Mirë, po, u dhe hesë që të në politikë. E kemi bo ekspozitën për krimet gjenositin sërbë këtu. Asë një skarë, me po, asë një bre. E kemi dërgu në Tiron, 38 ambasoda kanë orë. E kemi dërgu pastaj në Sret Plona, që është dinaj, e i këmë thonë, lutëm,
tekstin ti jo muna aty ti mos e përmend kur. Grajti se ti din, din me plasue, se unë di me shkrua, po nuk di me plasue, s'kom. E tash, vim të 45-re. A ko maron, se sa një njeri që është fetor, a popullës shqiptor, ishte fetarisht pak, në thuj za infektuam. Krejt gjamiat nimi janë se 18-19 janë shtëndruara në shtollat kuajve. Dhe kjo gjamia kryesore, shtollë kuajve të Serbisë është. Tash, nuk lejohet emnat partive politike. U themelu Komiteti i Kosovës në Shkodër. A ishte ilegal për këtu, indaluar. Po, u themelu gjemjeti. Po, ama gjemjet është fjallë turke. E pse gjemjet? E pse organi saj emni në hak? E pse organi saj e gjemjetit ma i lartë hejet i teftishije? Hejet i feale? Në emra shqip. Për arsye se duhej me i tregue botës se këta jënë tërq, jënë muslimon, jënë tërq dhe duhet të shpurën në shkëtirat e Anadolit. Nuk e thot Fanoli rastësisht shpronësim, shpërngulje, shfarosje. Trija. Në shkrim atëherë. Nuk e thot rastësisht Bedri Pejani. Se shqiptari po hudhët në zjarë, e antarët e familjes për shqyqyën se Amerikantë, as Anglezët, as Francezët, as Rusë, nuk jenë të obliguar sët që të hullëmtojnë historinë të unë. E bënë ndë një shkenstari tyre, edhe funi funit ata, mirë për na vetë duhet i bojnë. Si vjetë është 100 vjetori i Versajt, në vend si ne, une i kom 7 vëllime dokumente, ti botojmë ato, dhe që të regojmë botës me qëfar atrocitësh, me qëfar mirëzërish, ashtë për bolë popullë shqiptarë në mbretërinë sërbokratë të Slovene, për kasisht një Slove, ato jënë me morën qëtë. Ku konë rruzur të kësur kompet për qëndrimit? Ta formuin kompet për qëndrimit Nish, Leskovs dhe Nikshec. Dikon rrëth 604 familje jënë në kompet e përqëndrimit Nish, familje shqiptoret, kaçakve, njohura, dhe ati kanë lindë shumë fëmi tyre. Kuptuat ata pastaj ka morë kryqë i kushë dhe i ka kontrolu atyre atyre. Nuk ki e rast të deri me 1929. Nuk ki e rast kur Serbia pushën se si me i shpërngur shqiptoret. Një rast. Nëse është filoni dhe fisteku, ko emën dhe ko ndikim më shatë, duhet me i bo presion ati që ajtë shkon vizit pak të më privatën në Nadol. Dhe, në pasha për duhet me ashtu e sa ka me nejtë atje edhe me numra edhe me fjallë. Nëse është edhe me numra edhe me fjallë, ajo është sheja që ato zgëzën me i leju e më këthuju më kënej. Plot ko t'il që kanë mejtë atje, plot ko. Unë 1878, 82 këmë hullumtua këtë tim, jënë dikun 1100 faqe. Ajo është tim kapital, ku dënë ekip. Edhe së përbëj bolë, endë se ko, tash në Amerikë një gazetor pas ka qenë këtu Amerikanë, edhe ajë përthët 22 milion shqiptarën në Turqi. Me origin mund t'jene ata, shqiptarë faktikisht jenë kaj pak. Biri për gjysë, si shka honaj, që 11. Biri edhe për gjysë, 5 po. Po, këtë kemi edhe një fakt interesant, tash kryetari kuvendit Turqisë, o të gjithë ishte shqiptarë. Ashtu. E tash, vim të vitet 1921-25. Shqyqoni, se po e lidhëm edhe me momentin e tashëm. Nuk është rastësisht e dorë Mitrovica. Unë jëmë historian, këmë doktoruën parti politike, jëmë morë me filozofit politike, së të historisë e diplomatisë. Mitrovica është ndopër me marë Trepçen. Shembulli eklatant është se me 1927 Hasan Prishtina i bëri dy përmëmorje Shëqotës Kumbëve në Zhenevë për pozitën kolonialit shqiptarëve një Jugoslavi. Sepse Nikola Pashici arritin marveshën e Sën Zhermerit në bipakicat komtare ta inkorporoj një klauzul. Ata popuj
atë popull, atë o shumës, ata popuj, që Serbia i ka okupuar para një prillit, 1913, nuk ju pranohen të drejtat nacionale. Ishëm na, ishën edhe Macedonët. Edhe Macedonët, edhe pse ishën Slav, ata s'kan pas kur farë drejte me fojnë gjuhën e tyre, kur e kanë bo alfabetën e kanë bo mas... 45, nëse të bulgarë është e të bëtë bulgarë. Ata jënë, aja dhije që jënë bulgarë, por ata dojnë më qëvit ashtu, punë për ta. E tash, ne, e morëm, për këthejnë edhe një herët e vitin 1925, se ta i dojnë rëllët. Komandanti i tyre për kriminele nëmër një është Mihajlo Cerovici rrinë Mitrovic. Punish Arasici rrinë Pej, Tom Popovici rrinë Gjilan. Dhe këta i lonë komandat, cilat familje është në rrenë. Për këta, edhe 1925, një të të rëllë i kanë. Edhe, mbetët, Vështreja, Mitrovica, Lopi dhe jeni pazari është shqiptarë. Mbetët me zonën okupuese Gjermane, nën pushtetin e kvislingut Milanedicit. E tash, ngritet Ferhat Droga, edhe Bedri Pejoni dhe shkojnë Tiranë, të Mustafa Kruja. Dhe i thonë Mustafa Krujës, ne dëmë në u bashkuën me pjesën tjetër të Shqipnis etnike. Nuk ja përmenin se e ka okupuën Italia, e këni shqitë venën e tjera. Politikë këptohet. Edhe njën Hitleri, njën Hermann Bahiri që ishte komisor në Beograd, rëntaj, nuk rëntën Tironas, nuk rëntën Mitrovic. Mitrovic ka qenë një Eberhard tjetër Gjermon. Këptohet, Gestapovës, dërin skajt. E tash. Thëtë shumë letë, a i grupi generalve Gjermon, kemi me marë popullësin e Lopit, Vështres, Mitrovicës dhe një pazorit me e shpërngull komplet me vunë këtë pjesën knej për arsye se Trepçen nuk e japë. Sët, pse une e pranoj këtë kombëngullësin e Ramushit? Nuk ka shtetë pa ushtri. Duhet me i thonë poplet, hapër. Nga thonë trës. Poplet të kem natën. A, kem natën. Ne i ti prallat e vëtave. Jo. Neve na duhet ushtria jo. Turke i kemi pas ushtria në kohë kur kanë hysla. Jo. Neve, ajo është fjallë e atyre që kanë nejtë, e kanë pime kamesh 49 dhe 45, se ndosh me dhonë shpirtin. Ajo është fjallë e atyre që kanë pime rakije dhe duhon në për qytetet e Kosovës, 89-99, s'ka ndosh me shku me Adem Jashorin Zahir Pajazi, se shtir me vdik. Këtu është puna. Nuk o meransi aja 100 a 200, apo meransi është që ushtria Adem Jashorit, ushtria sëtë ma e lavduar, nuk o meransi aja që s'ka pos avione, s'ka pos tenke, aja ka pos moral, aja ka pos moral, aja ka pos dignitet, aja ka zhvillu ljuh drejt. Këtu une, simpozium e ndërkomtore i mujt gjithë. Kallëzëm të muhe, ma gjej një vend që ushtria e Adem Jashorit, ma gjej të një ushtori a Zëmbetës, ma gjej të një rast ushtori i Shaban Pëllushës, që edhe Fadil Hoqës, që edhe Enver Hoqës, antifashist, që e kam vit në i fmi, në i grua, në i plaka, në i ploka, në i qka. Qovë sërbë, qovë bulgarë, qovë grek nuk ka. Ne e kemë besa besën. Edhe, me 1902, Haji Zeka e thot tekstualisht, ne duhet këthejemi ka Anglo-Amerikantë. Atë qëndrim e marë pastaj Komiteti i Kosovës. Atë qëndrim e morën edhe Bujoni e ko. Mere, ledzone atje atë rezolutën e Bujoni, thot Anglo-Amerikanët. Êshtë edhe e në dëshës është qëndrim i Levizis Nacionale Demokratike Shqiptare. Për arsysi se ne s'kemi lidhje me Slavë. Bile edhe ato shejat që ndërkomtore të librave, dokumentave, të ne janë tjera Shqip, tjera janë slavisht, tërse është, së përputhemi. Unë në këtë Jugoslavinu në si drejtore arkivit të këmë posë shkollë Shqip këto, të posaqme. Këtë Jugoslavia ka posë në Beogradë, unë e këmë posë në Prishtinë Shqip. Përputhesh në kjo slovë përputhet. Shqip se hanë pazari, se zënë etash. Ne duhet
ta dim se trepsja është sëtë një element shumë i fuqishëm. Ramush Haradini shkoj në Amerikë dhe e solli lojimin e gëzueshëm ushtria bëhet dhe u bon. Ashtë si u bon? U bon ajo, është në rrugë fëmija për me lindë edhe i ko me lindë si së kolë. Edhe ka qenë bërtome ushtrisë faktikisht, ka qenë vazhdimisht, edhe u që kërë, edhe të më kërë, edhe të që kërë. Edhe basa adem, mahitet, e hi atë me mbledhë dëshkë, bëjke hajgore me mu mahitet, mirë po, me gjithatë atë kemi bodi shka. Fësë këja, edhe ma lartë, kjo edhe, shkon edhe një hapë manej, një ditë i bojmë edhe tirat, isholdo edhe kur s'ko nevojmë i përdur, asë tinket, asë helikopteret, asë grumbat, asë njëshka, ne jem për poqës, ne jem pupulli i poqës, pupulli i Adem Demoqit, i Adem Jashorit, Hasan Prishtines, Bajram Turrit, Shaban Pëllushës, Fadil Hoxhës, që aty në hoxhëllorëve që në kanë susë, hoxhëm e thonë susë. E tash. Tash është pytja e pytjeve, kjo toksa. Kjo është që me e ndërgjëgjësua popullën shqiptarë. Po të kishëm një popullë që është ingritur politikisht. Komtarisht dhe politikisht. Letë e merë edhe letë forësën Ramush Haradini që modhë i sërbë me posë privilegjën Kosovë. Por, popullë i zbonë me ble. Ja bënë edhe mazi. A është ashtu? Edhe mazi, se ble kështë atë rrinë raftaj. Une kur pëhi tash, nashta përpora ku morë keksë nuk e di qka. Po, që jëmë vendisua, jëmë bukur i shkollumë dhe jëmë vendisua, po i thëma atina të shqitorës, thëmë qërë mësë ma shetë modhën e këtina anëmikut të. Edhe, tash qka kanë bu këta ministrët e meqëm, ja kanë gjithë dhe flamojtë. Ajo nuk shko për me njëherë, po ka dalë, tu formuë. E tash, edhe të përfundoj këtë pytje, maratonike doli, po, delmi. Po lidhje, pytje, regull është të në. Mua më duke të që, këtu dikush nga Kosova, a sheja tjenë kush, po manë lidhje me atë boltonin Amerikanë. Ajo është një kundrështor e mustaquj marën kundështori pa marësis Kosovës. Ka që dhe kundështori ka orën kundë të tash, edhe nuk i ka dërguë dy në punës dvetë rasesht dje dhe par dje këtu. Jënë tina ata. Dhe ata kërsnuhën, unë besoj se ata generolat që jënë, unë e di se dhere dikun e dim, se shkën, kërë shkën ata kanë me dhonë përgjegjësi penale, se nuk u dhënë asë një diplomat me thonë armata hiqët. Armata e hikë vetëm State Department, me hikë ushtria e Amerikanë, me hikë prej Kosovë. E është të përgjën dhe medje, profesor, është të përgjën dhe medjeve. A do të kemi problem, që është une e parasho, do të kemi problem për arsye se disa elementet do të jem objektiv. Të sildje se Hashim Thaqit, njërë permanente me përsërit, për çdo dit, a i ka shku bukur largë. Të isha unë vend tina, unë do të shkoja në Hogë. Sko, kur farë problemi? Nuk besoj që është ajo, profesor. Etash. E Moskovët ajo, është një tjetër edhe ma keqë indërum. Indërum, profesor Ahmet, unë e të njimi mëti. Unë më nejë që është tërsisht i bindur që në Hogë ka me shku 100%, 1000%. Oportunizmi dhe tradhëtia jënë motër e vlo. Në shkenë të ajo dhije. Këtë di pësë është oportunista, është këtë i hapën, këtë hapën qëndrimin e ti. Dhe mështetë të kjo është qëndrim Amerikan dhe nuk du të dalë për qëndrimit Amerikan. Por shka nëse dhëtë Amerika nësër Kosovë le të bëhet pjesë e Serbis? Ha? Shka të bëhet, dhe me thonë, do të apanë në dhashtë. Na jasë kemi le dhukur, gjo. E ka në nëshku në Rambuji? Po, aty thëtë, pjesë integrale e Jugoslavijë Zhablokut është Kosova. Se bati Adem nuk e... Une, tri ditë këmë shkua me botin, nuk din jetën teme si këmë qenë ma në pëzit të ronë, se sa aty me e bindë batin Adem me shkua dhe i shule i konkrytë e veç keshke. Nuk duhe, pse aje e kishë informatën. E kishë informatën nga Bushi që Serbia komu bombardhue në maj 98-ën. Në shtaturëve që kanë qenë coqët të taktume, qka? E këta kanë shkua të për turizm, si duket. Kjo është e vërtita. Mirë po... Ne, Adem Demoqit, që ja kemi donë shansën mu të regu kur.
Po, po, ademi është diferencuar momentin më të fort historik, kur ka qëndrar diferencuar. Dile, dile, po e thonë publikisht në televizionin tonë se këto djelë, djelë është djelë, ma letë është me përthëkua djelën me duar, se sa një ahmak me bindë, në rrugë drejtë. E tash, boti ka posa aty punë me pleta ahmoka. Kujtuat erë një Hirzhi Dinzber, Slovaka, zdi që ka qenë, edhe e qiti për jashtë. Si për jashtë të kuferin. Paj, a ka pos lev e LDK-s që nuk e ka lvizë se ju në murë në qofë. Jeshtë dhe në zbiri Ibrahemi e qitë për jashtë Adem dhe Moqi, kush është Adem dhe Moqi, në thuj za. Vike Hëllbruku, skuqej, skuqej buaj kuq, poqja të e thonë terrorit, një majet konve, të e thonë u që ka ja terroriste, botit qërimtar. Dhe që i thaha, a i Zoti ka vendusë. Edhe unë e këmë vendosë me dhejrë. Shkële për Hildin, Kristofer Hildin fillimit. Jo, jo, Holbruku, Hildi, e Kuku, e Kanorë, të sonë aty, Rehen Kanorë. Kështë në periuda ma hershme, po, për fillimit vitë. Jo, jo, jënë taku në grande, jënë taku. Unë këmë nejtë në rëhije, largë, largë. Mirë po, një element të duhet me ditë, një indikative, pse, seherë po prishtët situata në Shqipëri, këtu të na po bohon problemet më dhoja. Tu është ka punë një masoneri. 1997, kanë pasë me shkatrua Shqipnin dheri në fund, edhe me Kosovë tani mja bo që shja bon. Tash atje, lutëm i ndërum, nëse më lejon, jenë shtyjnë kështë sigurimit, unë nuk jenë fajtur që i di gjonë. Naturisht, se cili i din në të njërën e vetë, so i din dhe so i thotë, ku të ote. Po, jenë shtyjnë një avdit, kush me qenë me hullumtu Srebërnitën, qenë si është Srebërnitë. Ashtë përbëzua një rësë, karo, ashtë përbëzua një Amerikanë, karo, ashtë përbëzua një Hollandezë, zdiqka, karo, edhe kanë morë një Frano Barambierin nga Peruja atje, vërtet prokuror i Zoti. Edhe i hullumëton 3 vjetë, Srebërnitën, dhe vjenë përfundim se në Srebërnitë ka pas ju lutëm popullin dëruar genocid, ashtë të shkruar. E zezën të borë. Po për gjukatën ndërkomtore drejtësisë nuk e denisëm dhe genocidë. Po atë njëri, një kolegi jeme historian, sërb, i cili ishte ambasador i Sërbisë në SBA, pastaj u transferua në Zvicër, i një familje kriminale, njëp i Balkanikusit, së janë protiqit, një Milan së protiqit, dhe lajnë televizion për dytë, dhe ta shaj përdel oponent i këtina, Shrinja vëqicit e zdikuje, dasicit e kërë, se e ka posë e ka gabuje, edhe e mera e shku në raportin. Ajo është autor i raportit. E kanë lutë Dick Martin, 3 muaj ditë, a i s'ka pranue, nuk është hajvanaj me pranue, dheri sa ja kanë mush djepin me letë. Ja kanë mush trajqen, natyrisht. A, ashtu. Edhe a i ka pranue atëre. A munim, na mujim në televizion e tura me thonë këtu, mirë po, duhet një komision ndërkomtarë me hullumtue atë njëri se qëfar intriga shka bon. Si, kur unë e këmë bizu me Kushnerin, si me juve, ju lutëm zëtë një ndërruar, ti e mjek, ti u dhehesh mjek të botës, po, si është mundur me u bon transplantimi i organeve në një shpirt, verdhë, në malsinë, në mbishkodrës, ku është të rishta, 20 metra largë ati veni. Si është e mundur? Unë jëmë historian, ti mu më shmërshit menë, po unë e di në kirurgji qka duhet me kaluë 4-5 zyre mu bot a i dezinfektimi, e sterilizimi i aparatet e tira tira, si është e mundur kja? U që a i njëri edhe, kjo është një delirium. A i ka thonë vazhdimisht, Kushneri ka thonë që është mërzit, e thunë edhe diplomatet, e thunë edhe politikanet, e thunë edhe sërbet e thunë, që është trillim, mirë po është trillim i trillimit, po që a i Frano Barambieri, a i vjen këtu, bile për këthyrës e ka posë që të Lëzimboshe ka qenë për këtë, ka qenë ajë në Kosovë këtu, lëzimi ka qenë për këtu si këforit në të kohëm, jërë për ka bashkëpënu me ekipin. A, ashtu. Edhe me bërej bëjnë kështë. Në nuk kemi jetu në honë. E kanë identifiku ato në gjoja se është shpijë. Që kjo është shpijë? Etash. Unë nuk e di së ka fajë, duhet ajo më objektivizua jo. Por,
por ai ka qenë përkthyes atë. Ai ka pavë me i thonë, hej, zotni, ka dole. E tash, po ai njëri, po ai njëri tash del, unë për shembull, unë nuk jam në ai farë gazetari, smire me gazetari, mire me analiza politike, shkencore. Mirë po, edhe Roma është arsimtari i vizatimit. Vizatim e ka. Ai për një situatë stabile të Shqipnisë, në shtabon. Po në situatën që është me këton këtë drugë, tër këto probleme, tër këtë averzion të Shqiptarët me jetu në tryet veta, së dëmës rininja, po që ditë mund. A mund është me morë me mentit 1990 ishin, mu mi kanë dhonë 12.000 dolarë në Amerikë me punu në 3 universitetet për historinë e Ballkanit qendror, unë i morë këmë shkurtu e drugë këto. 20 morë kanë ditët. Zdumë i shu venin temë. E tash. Një digresion. Është një asif blyta, asif e vendi blyta i pazarit ri. Kryetari i gjemjetit është në gjip droga, ta një ferat droga. Nën kryetari është një Sheh Sadudini i Tetovës. Dëmën kryetari i Kosovës, i gjemjetit. Nën kryetari i Tetovës. Sekretari i jeni pazarit. Edhe këtë takuhet me 5 maj 1935 në Beograd takuhet me Milan Stojadinovićin. Shkëlqes, të falenderohem shumë, ti ke formuar i rezen, Jugoslovenska radikal në zajet njëtën. Por ju sërbet, ju kroatet, ju slovenet, keni hi e këdurën ka komësia, ju e një fise, ju e keni konvertu e kumbin e ju e në Jugoslavë. Ishte dikur e Jugoslavia. Por, morën men, nëse të në tëni, me nabu njeve Jugoslavë, ju dhe të hëp një dyat. Koqa Popovici, që ka qenë një njëri një familjes pasur, luftori i Sponjes, dhe bo generali numër një i Titës. 57-ën, ju thotë sërbëve, nëse ne kemi arritë që udhëhesin shqiptarët Kosovës dhe Shqipnisë kontinentale, edhe të Maqedonisë, edhe të një tjereve, se kontinentale kanë qëjtë mrena, kemi arritë me i bërë Jugoslavë, e të shprehen si Jugoslavë, është suksesi juni. Por modën menë, është Tita aty, është Kardeli, është tonë rrenë, Rankoviqe tonë, nëse dë me i bo sërbë, keme i hubë dyat në stilin e atina asif blytës 35-ën. Këve që e transformon. Atentaj Miloshi me pështën i Albanci, shqiptarët e ndërshëm, po. E hupi, po. E ka hupi me të drejtë, se kjo tukë nuk ka qenë kur. Unë jëmë autori një libri, Kosova 20 shekuj e përgjakur për liri. Nuk ka vend Balkan, që i ka ku fit, matë ubifikuum, matë përcaktuum se sa Kosova. Edhe në kuhën Dardanisur ka qenë antik, edhe në kuhën Romake, edhe në kuhën Bizantine, edhe në kuhën kur kanë sëndu këta zhupanët sërbë, të henë qërë gazi. Herë kanë kaluën në katolikë, herë ortodoksë. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet që kanë pranua shqiptarët fenë islame, ka qenë dhunë e madhe. Dhunë e madhe me i morë dokumentet slave. Mesjetës të kohës të këtyne e marisme. Pa e dhe qëfar krime shë janë 1056-ën deri mendarën e krishterimit. A jemi ortodoksë, a jemi katolikë. Krimet më dhoje, herë kanë shku në ato, herë në ato. Ose ndo për endurija dhe ndo dhe... Kjo do një studim, po do një njëri që është i pa anshëm. Etash. Ne me këto elementet e sodit, ne duhet të pëllojmë në kipe. Nuk mundet më bëhet diplomat një njëri që ka kryu një fakultet juridik, edhe zdi, a i mundet me shku në e gjukatës në i komundikon. Ka së prokuror, gjyqtar, shka tjetër. Ka hubon diplomat këta. Ka hubon. Unë di për shumë njëri që është minister sët, ka qenë shofer. Okej, unë nuk e më hëj përparimin asë kujna. Por shkollimi i ti ka qenë gjysmak.
Unë di njeri që unë nuk e kumë marë këllitën me shty në arkiv, aja është bu ministrë, edhe njënës, edhe mrena, edhe jashtë. E hajtë merë në qofë. Për çka më u të reguë se fu e nemën partisë. Nuk ka në diplomaci, nuk ka në drejtësi, nuk ka në shkencë. Ne duhet sëtë, edhe të përfundoj këtë pytje, ta vejmë në zjarë, në veprim, një grup historianësh, edhe këtuhit, edhe të huaj, të cilët dhe t'ja u trasojnë faktet politikanëve tonë që jënë reprezentuës. Ma këta mendojnë që i din historinë më mirë se ju e tjerë? Jo, jo, unë po e thëmë publikisht, zitja e mi tëna e jahjeka. Hashim thohë që gjithë kriteri unë kishme qenë mas shumë që arsimtorën Skënderaj. Po është profesor doktor i historisë. Kush? Hashimi. Nuk besoj që, nuk e di ku ka doktoru? Historika studiu Hashimi, fakultetin historisë. Historiu në e di. A ka doktoru në diplomaci, dhe më tonë ku? Diplomaci në Gjermoni. Kur? Ka plot diploma. Kur nuk e di, asë unë kur. Po e di që ka diplomu. Edhe do po vinë të pejve janeve arabe, unë e di si blehen diplomat në Kajro. Po të po blehen edhe në Macedoni, edhe në Kosovë, edhe në Kretu. Pse nuk i botojnë rezultatet e tyre? Ato rezultate, pse? Ne, deri me 4 korrik, që që, shkinët ka zët, së është vdekja edhe jeta, gjithmonë shtyhen. Gjithë moment, jeta dhe vdekja. Ku është vërtetimi që ka zët? Unë këmë sua të Milan Kanagërga në Zagreb, filozofi, vërtetimi se ka zët është koha. Se koha i mund dyat. Koha nuk vëzhes kur. Koha dhe hapsira, to jenë dy kategori. Qajo është koha, edhe hapsira, edhe negative, edhe pozitive, s'ka motje. Hapsira është e pakufishme, koha është e pakufishme. Ne jemi pjesë sekondi kohës që e kalujmë për një gjendjen tjetër. Tash, une, pse nuk e bëtan rezultatin? Se nuk promovuhet me thonë të që kjoja, të që kjoja, të që kjoja, këmë magjistruhe, s'pe jam më hajt, largasoj, për duhet me qenë ma transparent pak. Se është që është tjetër, që është e diplomaci, që është e funksionit shtetit dhe kështu të gjitha instrumenteve që i ka shtetit. Po të lutëm Enver Hoxhën për marë, që e historia në dhaj. Aj ka doktoruën në numizmatikë. Qërë? Qëta të fakultetin e ka krytë historisë, si fakultet? Ama qëka o numizmatika antike? Natyrisht, ajo është specializim. Ajo me diplomati, ama bash lidhje s'ka. Se unë po kryoj një farë anëmisijet e ta, po s'pë ja paspore, heq. Se unë jom qaj që vitin e kaluar në 8 simpozime ku marë pjesë, tonëve jo kanë paguë vetëm muje. A kanë qenë punimet matë mirat mijat. Unë jo këmë shpëtuë simpozionën për lidhën e Prizrenit në Prizren. Jo këmë shpëtuë simpozionën për Skënderbejën këtu. Se po vinë njërzët, nuk është historia inderuari profesor, nuk është historia sociologi, nuk është historia tregim. Historia është matematikë kur dënë ti me e marë, duhet referenta. Dhe jo njo, po dherin në dhe, jo citatologi, jo, edhe ajo jo. Por mirë me jënë shkencat që me ditë, s'ka dohtë dokumenti. Shumë leto me gjithë. Nuk i afru është nështë ta për një ditë, po për 2 mujë e 3 mujë po. Po s'pune metodologjisë shkencora, aso i spiket faktikisht. E tash, pse për shumë, shqyqoni, bugjeti i Rusisë është ma i vogël se i Hollandës. Bugjeti komtarë. E pytja, pejkohet kjo frikë për i Rusije. Ka morë, këjtë Evropa ka morë frikë, përshka këse i ka bombat atomika aj. Aj e din, nuk jenë hajvona ata oficerët e Rusisë. Sa aj kur të përdur ato, aj ja këthën edhe ati dikush. Kështë që aty vetëm kanë finansue, si kur Shqipnia jeme, që bunin bunkera. Që ka kopi aty në bunkerave, unë e këmë fërë atje, të dhletën. Sot skopë, dikur ka pas. Ata bunkera bile nuk kanë rëzatuhe. Po hynë e gjallë nese, hynë e gjohë e egere, hynë dikush rëntaje, dikush lëndeshkaje atyre, mirë jo, po qka, sa me i marua rrugët, po ka në gjohë ajo. E tash ku dhe me e quë, Anglia, Franca,
Rusia, Amerika, Kina, Korea e Veriore, India, Pakistani, ku do me më shef deuteriumin? Ku? Aja është vrasës. A ti kthehet, era mundet me... A ke Çernobili? Po. E infektoj krejt Evropën. Alo, sot rëzaton infektimin? Ashtu, ashtu. Prandaj, atë ormë, aj arsenal, aj e furë du të me qenë duart për gjithme. Shqyqet friga njerëzve për jasë, po me shqyqet friga. Edhe Serbia, duhet ta kuptoj, pse nuk e morin këta që po jënë në operativ politike, me morë atë kanunin e Atina Dushonit. Jënë 8 verzionet të botimit, 8. Asë kun nuk shkrua sërbë me gjenë të modhe. Originali, këne është i transkribumë sërbesht, gjunë tashit, këne është ajo staroslovenski. Kur kun, a emri Arbanas edhe vla, gjithë kun është me gjenë të modhe. Bile, po e thom edhe, më lejon edhe me përkëthyjë pasaj. Budeli në ki Arbanas, sa më të fërdio, dhe e pash një akprije bio njegovë, bi që ka është një 500 komada ovata. Nëse një Arbanas, vetëm thët që ora edhe Livodhi, sa të du të me qenë të kishës e të shtetit, vesët ka qenë e jemja, dhe njëhet 500 dele. Zguzën me full në rrugë, Shqip, zguzën familje, zguzën këta, ajo është për cilë. E tash, problemi tjetër, se unë e një, ta që po mirën me qashtje fetore edhe shkencore, pse për shemull, një pjesë shumë e madhe e shqiptarve e kanë pranua islamin, dhe së është pjesë e vëgën. Inderu, dokumentet balkanike, para ordjes tërgjve, tri herën javë, Arbanasit duhet me punue në tukën e kishës. Tri herën javë. Edhe ma vënë, tani, ma vënë për i tri herë, o këthy në dy. Në dy. Dhe me thonë, 142 dit në vjetë të du të me punu hangari të kisha. Ka orë Turku, thotë, jo, 142, po 3 dit në vjetë. Kjo është e vërtita. Unë i një, për shumë, ka thunë edhe për Skënderbeu, një ka qenë muslimon, një ka qenë kështu kështu. Shumë letë është me ditë. Ka qenë katolik, ka qenë ortodok, ka qenë kështu, jo, boba kështu. Ja, ja. Aj, unë i këmë po dokumentet në Vatikan, i këmë po dokumentet që jënë në Svetagur, në Halkidik këtu. Aj, është thjeshtë shqiptar, pej none dhe pej bobe. Ska që të dilemë ska. Po është një Skënderbe që është të rëjeve që 1506 në shtotën, edhe shkit kanë dëshirë me lidhë me to, bile aj, është historija ti në njofësëm. E tash, Sërbet, që kanë shkru mrena, që kanë lënë dokumente mrena, na i kemi po, e i ledhue, edhe morë, përvi sërbëski rukopisë e Skënderbegu është. Dërshkrimi i porë për Skënderbeun sërbë, 1789. Unë e këmë morë të ta. Edhe e këmë parasitë këto. Ata mënuhën me gjithë kështë me e bon Skënderbeun të vetën. A mënuhën edhe në në Terezën. Prallën e to ata, përpendimit të në përpendime, po fortët jenë fortët. Unë me thonë edhe për të personalitetet këtu, i tash jenë shekullit 20, nuk jenë shqiptare, tira, tira, gjithë kërën koha si suj. Mirë, po neve s'kanë që nga vynë, ata që jenë hybrid, fore, me thonë, kemi shqiptare në Gjipt, e kemi në Siri, e kemi këtu, ata shumë mirë që jenë atje, mirë, po soj kanë një muë, për shemë një digresion. Kërë sëllëmën, Austro-Hungaria, edhe Gjermënia, Sërbim, 1914. Kërleza edhe Ivo Andrici kanë luftua të dytë këndër Sërbis. Unë këmë posë rastin, shansën në leksikografski zavë në Zagreb me bisedu me dytë si me ty. Të më konë qatë e Esat Mekullit. E ti me qenë me Esat Mekullin 12 vjetë, e me qenë me Adem Demasin 31 vjetë, tullë me konë bëhështë. Nuk tukët është për këllëgjohet. Kjo është e vërtit. Nuk është që unë e jëmë në i shpijet, revolucionara, patriota. Jo, jo, asam kanë bomë, mësuset e mi e kanë fojnë. Që, mësë mëtë, që e thonë trëjtë tani, tang, tang, etash. Ata të dytë, si alamet njerëzë, kanë luftuën në onën e Austro-Hungarezëve kundër Sërbisë.
A shqiptarët tënë, që jenë mobilizue 12, 13, 14, kanë vdek me mija e mija kanë vdek, a ne i Beogradit të mbrojtë Sërbinë. Kështë se thëtë një gjerëmë se thëtë. Jenë bukë për mësë. Etash, etash. Ne duhet të marëm një shembull. Kur fillon lufta që mështohet Sërbia, duhet më shpëngu në fund të. Hasan Prishtina, Bajram Curri, edhe Isa Boletini ja formojnë frontin Plov, Gusi, Tropoj, Lum, deri te Dibra, Bajram Curri kanë kryet, Hasan Prishtina në mes, Isa Boletini me atë Elezi Sufin në fund të. Elezi Sufin Dibra. Po, në Dibra atje, edhe, Mor Ahmet, 38.000 shqiptarë shkojnë minimua kema lëtaturë këtë luftën e qëna kale. A këtu mëndë që i bohën 6.000. Alternatio, vim maknej. Unë këmë biseduë me sti për me sticin si me ty. Zëtëni, ti pëthua ju duhe krej, këtë në regull. Bravo. Ne nuk jem këndër poplës sërbë. For a kanarë 5.200 shqiptarë kanë luftua për juve, krasi. Po, ka dhëma veç një kroat, ma e apti, veç një kroat që ka orë me luftu për njeve. Asë një sështë. Bajrami, që e dora. Nësë ma e apë dore në hejë, se mu po më vjen një noti, pëse jem ka Sërvilna, e formuam Grecin, apo thëmë parlamenti grek ka full Shqip, e formuam Tërqin e Kemal Ataturkut, oke, edhe aja. E formuam në Gjipt atje me mretin Faruk. Edhe Siri ka qenë edhe në Siri, hajde po. Me medali poshë me Siri. Ashtë, po vasë poshë, apo s'dikushe. E tira, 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 na për vete qka. Këtu e në probleme... Samive ka thonë njërën ma profetizusë, shqiptatët kanë qenë gjithmonë dhe janë për botën, dhe i përmenë gjitha këto dhe tjera, prej pirës e lekes e tjerve, dërso mjerishtët nuk janë për vetën. Realisht, këto 100 vjetë për kërë ka thonë në mështë. Me thonë një fakt. Kjo nuk shkruhet në libra, nuk e di pse. Ta që mirën, unë e mirën me 18-ën e kënej. Po specializim mështë e kom Kongresi i Berlinit edhe historia e shikon. Shkon Ismail Qemali të Sultan Rëshati. E thëtë shkëllqes. Krejt pupujt rrës shqiptarve kanë fitu pa mërësim. Duhe edhe unë, flasë në emën të klubit shqiptarëve, deputet jemi, dëmëlejtën. Edhe, qaj Sultan Rëshati e ndjerë shpatën. Edhe i thëtë, me këtë shpatë e ku mora të unë, e ki hub krejtë, me këtë shpatë kom i rujtë. Shkënqes, unë jëmë diplomatë, unë jëmë njëri evropianë, ti i ke morë me shpatë, po kemi hub me pushë. A mund është me morë me mente që tuk ishtë dërguë sultani, shqiptarëve në plemet vëgëll, 1877, municion edhe armatim, kur kom rusi me hynë bulgariski mujtë? E stigmatizon edhe konga populore? Konga populore, dhe kemi dërguë gjepone, në kanë të mëshinira dhe qebe. Në lone për mi madhë konga. Ashtë, gjyshja jeme e të regonte që ka posë bobën e vetë atje. Boba, Shëqir Brejshori ka luftuë në plemet vogël, me Murat Gjokën e me këtë Haji Sadrinë, me plët tjerë që jënë mobilizua, ta kanë shkua tje, vëndëtarë, se është konga popullore, e thëtë, prej prekupe dhere nishë, u është lufta plët dërveshë, së është e vërtit, jo dërveshë, është renë, po u është rruga plët redif, redif është originali, redif jënë, ata jënë, Ushtë i rezervë, një zëmë. Mirë po ma vëndën, jo ka kojtë një dërveshve, hajtë mështet në neve. Dërveshë që kanë shku më lutë, me thonë, e konë populore, shkonë populore, të këfënë, historinë, kështë e kuptohet, po e konë një efekt vetin, e konë një efekt mobilizuës, frimzuës, po. Profesor, njërë që të rrimë të ajo që mendonim, edhe pse këtë digresion është jashtëzakonisht i mirë, për arsye në thjeshtë se është pjesë e historisë që duhet të rikujtojmë vazhdimisht, munges të rikujtimit, munges të fakteve, munges edhe të njërimit kësaj, po ndodhin to që po ndodhin. Nasë një delegacion me Saudiunët bisedimeve, prej bisedimeve të Vjenës, më vonë edhe këto bisedimet që u banë në fund, nuk kemi pas ekip të specialistëve caktuar që ka pas Serbia, për shembull.
Për dallim nga Jakub Krasniqi, i cilin, për cilin kam respekt dhe mendoj që e ndojmë bas respektin, ajo është historian me profesion, mirë po ka mojë gjithmonë një qëndrim të fort, një qëndrim shtu burror. E tjertë nuk kanë pranu të morin as profesor Aky Bajramin, as profesor Muhammed Pirakun, së ishte gjallë, as profesor tjerë që janë të nderuën dhe që njohën këtë histori. Pse është kjo ndamje? Pse kjo klas politike vepron këtë njërë? Ku është të pejtë? Sure. Serbia i ka aktivizua historiant edhe diplomat më të njohër në bisedimet e Vjenës edhe të Bruselit. Ndërsot e ne është po thuë se është lënë harres kjo pjesë, ose është injëru, ose injëruat për çfarë arsye mendoni? Diplomaci. 3 vjet duhet shkollë. 3 vjet që atë shkollë me përforcue, do më thonë ideore, teorike e dyta, e treta është praktike. 2 vjet praktik duhet për me hyrë në diplomaci. Se për një fjalë luan, nuk është sikur të folën pa lidhje në televizor këtu, herë dal atje, herë atje, herë atje. Kjo është bisedë, ne po bëjmë bisedë. Kjo është botën, botën. Po. E tash. Ma qëllë një temë që une, Jakub Krasniqi është i vetëmi politikan që i duhe. Që pse? Për arsysë se ai njëri po e vërteton me libra. Ne nuk kemi politikan kalibrit tilë që është edhe politikan edhe shkun libra. Jënë plëtë. Jënë edhe këta tjerë që kanë një libra, ose kanë pagua dikon si kur Hashimi mi a shku biografin. E tjera. Politikoni të tipit Qersillit, Stalinit, Leninit, Lenini 42 libra. Ai është intelektual. Kohë e atina ka kalu edhe ka shku në muzeja jo. Mirë po për kohën ai një perandërim i erdhu nuk ka qenë fort letë. E tash, pse shqiptarët janë të mojtë? Për arsysë se ai e bëton marrëveshjen sekretet Londrës 1915-ën. Ku shkon Vlora, shkon ajo, edhe shqiptarët, ka plët që thunë Hazreti Lenini, ka plët atëre. Plët, edhe ajë, edhe ajë, edhe ajë. Mirën, realiste ka mbrojt që thunë shqiptarët. Edhe na kemi thunë, tash e kemi rallua se përna vjen morë, përna vjen njoti. Jo, duhet me të ordinata absolutisht e është fakt historik. Mirë po, mirë po. Po të fiton të drozha me Hajdoviqe, me dytë kësijave. Ne 1925-ën. Është doshë me e zilë që atë është që është ma pak e dëmshme. Edhe, me këte e kemi fitu shkullën. Shkulla e kanë dhirë gjenerata e Adem Debaqit, e ka vërtetua gjeneratën e Shaban Pëllushës. Aja gjenerat, ka dal, ne nuk mujmë me më shefë fare, se nuk e kemi idealizua e në Verhojgjën. Unë nuk e këmë ditë si është atje, po unë e këmë ditë se Shqipnia jeme është në gjendje me vdekë gjithë do moment për muaj. Për shkullë, për arshtetje një burim frimzimi. Për gjuhë Shqipe, për këmë timin. Mara i puna, unë nuk këmë ujtë me kërku asë për Rusia, asë për Amerika, asë për Atina, se s'ka në tregu ata kur farë interesi për viset tëna. Bile për kundra ze, 51 organizata i ka dërguhe 10 cilat emna jënë, me shku mi vrojën Verhojgjën Tironës, shu që nuk pëdërna janë verë tjetër edhe ma jash për se ajë. Në me atën tote nuk zhidhët kur gjo. Në dë momente po në shumitën e rosteve ju, nuk është ajo nivel, nuk është ajo zhidhje, nuk është. Etash. Shkrim lëdzimin në Shqipni, ato e di, burimisht. Ka qenë 99% që kanë ditë shkrim lëzim. Sa është sot me demokraci? Karo në 70, edhe ata gjysa e në analfabet. Fadil Hoxha, i kishtë 1925, 3 profesorën këtë Kosovën. Sot Hashim Thoqi, Ramush Haradini, Sali Berisha, Edi Roma, sa universitete i kemi shqiptare? A i kemi një 15, 16, sa të duesh? Nuk o mjetë qytet, nuk o mjetë qytet, unë e keshën pej pra një avdite, edhe, po më thunë, Haji Zeka, emni, po, Allah, i brevë është dashë, mjë adhon një intelektual, emni, se Haji Zeka nuk akon njëri i shkollu. Në Mitrovic, unë e isa boletinën e idealizoj, se vërtit, ka luftuve, po, Mitrovica ka intelektual, isa boletini hemë në vetë me shkuës dinë. Tash, me zbritë edhe maneja këto probleme se historia është shumë e komplikume.
A ka fol. Këtë në gjyrosër e komtarisht, në ratë por, për një aspekt të fashtu. A ka fol brena në shpe, shumë të në rasteve, Ismail Qemoli ka fol greqesht me grua. Greqesht e turqesht, po, dhe shka tjetër e... Edhe turqe. Jo, jo, ajo greke, greke. Turqe ka fol Hasan Prishtina. Se na, na i dhim ato, si kanë përshkrua njerëzit. Ka shumë gazetori. Ka fol edhe sërbisht edhe... Ka, do, gjate, është një CPB, një fond. CPB, gazetorët bojnë hërë. Du të më rujtë, unë përstaj i kom miq më të mëdhej i kom gazetarë. Edhe shkon të Hasan Prishtina, e më në pyrë, që shfolë të në familje? Po një 90% foli Turqë. Po të gruja ishte Qerkeze, Turqë ishte. Turqë, edhe e kalon të shkru më atë. E tash, Ismail Qemoli, e kanë Beograd ta, e kanë edhe në Vijen, e kanë morë pej Beogradin në Vijen, që Ismail Qemoli nuk ka ditë me letu atë shpodhe pamërësisë Shqipë bashmirë një, një, një gjysë ura, dy ura, është do është me letu, se s'ka mujtë me i theksu fjallë. Dëmë Nikol Kaqorri e ka mësue. Thot atë, unë po e thomë qka është në dokument e tira. Mirë po, a ka të regua, a është babi shtetës shqiptarë? Se lu të upe. Gjua, që është e gjua, që e përdorimi ditore, e mësimi. Qaja Evropë që ka qenë atëhere, qaja është gati edhe sët në të në aprit neve në gjënë. Bëks. Ashtiruat shkubi vilajeti Kosovës me forësat tona. Po, ushtria e Hasan Prishtinës, e Bajram Curit, e Isa Boletinit, është ushtria ma e lavduar në Evropë. Dothën, kom të përgjokura, kesh qiturët që në qelë kush një mëllë se merë. Vinë një përfasuës francez, një austriak, edhe në rësët, qëfar dhe rezultati me pas lufta juaj, në ndryshim të kufive të përëndrisës mune nuk ka. E pse patën, ajo ishte në ngusht. E pse patën të tërë për Slavë? Për Slavë ka pas gjithmonë. Një, shumë. Po jo vetëm kjo, 614 oficera evropian, austriak, së i vinë mirë këtë në me thonë austriak disove, edhe Gjermon, kush ka komanduën, komandu, Gjermoni, a i mund me thonë në shkollë fillore, në shkollë të mesme, dikuj, a para në zëndëve, që zgodhën në nësën me fërë. Kanë komanduar edhe kundër Azim Galicës, edhe kundër Shaban Poluzës. Ato mi o qelë grykën një në Marina. Marina janë. Mere me menë, vjen oficeri francez, edhe mundohet një femë në shqiptore me ahi e kunozën, e nuk mundë të të shkurëtë një agishtin. Qatën në mes Klinës edhe Skenderojt. E thot të një tjetër, shkon një inspektor i arsimit, 37-ën, me bo vizitë shkullave. Ku thot për neve? Pse? Në Beograd e pysim. Thot i kumpohet fëmija shqiptarë ma të zhvillumit. Fëmija të në Gaborra, marum, nuk bën me ilonë me marrë me fizikulturë shqiptarë. E dyta, thot, i kemi 3 studenta në Beograd shqiptarë. Qka bujmë na kur këthejen? Këtu, e sëd, me 15 universitete, jo, pasha zotin, nuk ka furë që në nalë. A kemi pagu haraq? Po. Kemi pagu e qmim shumë të lartë, për shemull, në këtë emision, në vend se na më bo emisioni me 100 lek, me 50 lek, kemi bo me 1000 lek, për shkak se nuk dim. Tu është puna. E tash, hajde të abojmë ekipin. Unë nuk kur nuk e drejtoj, me thonë, unë di. Jo, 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 jo. Por hajde në ekip. Unë nuk e di diçka, ajtë jetë rrëtje, edhe në kip dolim matë furt. Matë furt. Mirë po puna në kip, në endë kemi neobajraktor, edhe në politik, edhe në diplomaci, edhe në gjithësi. Ka të gjatë shumë feudalizmi si formacion shëqëror të në edhe kalon të ashtë bajrë, këtë bajracit jenë kryetarë të partijë politike, veshë në jonë e me të fisit. E ki e rastin të këta që po, që 20 vjetë nuk zborën në disa rastet që jenë vra disa aktivistat ledekës. Po ti, a kënë pushtet? Po, po kusht nali ty tje ke pas prëve me prokurore, me gjukatë, me policie, me furse, me tëna, kusht ka nali me mirë, po me hy ma thell, dalin tani nërëshjë dhe në falë. Po e lona, hajde, letëm nga... Ato i përdojnë më paracitë si viktim, gjithmonë si viktime paracitë, se në të njërë kanë përshu, faktik. Unë e këmë njoftë Agronë Rahmanën. I këmë njoftë ata njerë, zahërë pa jazitën e ata. Pa i meja kënë njës ata dikun, pa i pasha zëtën asë, që shka thonë Fatili Hoxha, asë bira e minës të kënë donë e këshën vro. Pa jo, qëfar, jo, ata kanë vro njerëz me armë në dorë,
ata kanë vrarë kriminal. Ata s'kanë mund njëri gjallë që ka qenë civil. S'kanë mund s'kanë. Jo. Etash. Etash. Këta për i lonë dhe gjona në aerë për me përqohë publën, kur është nevoja, për me... Sigur është luftën matë modhe kanë për fëtile. Po. Po, dhe për fund, profesor Semi, ka fund e emisionit, bisedimi me Serbin kanë filluë në Vjenë, kanë vazhdu, jenë dalë, kanë vazhdu prapë në Bruxelles, po vazhdojnë prapë, nuk po shijet fundi. A keni ju një koncept që ujnë që a do të përfundojnë e herë këto bisedime? Serbia... Në gjithmonë kurzume, gjithmonë Serbia ka prit, gjithmonë Serbia ka përfundu. Dëshirë me orderit të një përfundim. Qështë une e... Kërkon kohë, kërkon kohë, me nën... Serbia me ndonë se koha... Po punon për te, po naturisht. Po, me ndonë. Për fatë të unën, koha nuk punon për ta. Mirë po nuk punon për ta nëse shqiptarët mobilizohen, edhe e morin informatën... E morin informatën ndurë, se sot informata është fëqi prodhuse. Edhe e përhopin informatën, a ko ndo një rast që është mytë ndo një familje sërbe, atë ndo një fëmi sërbë, nimi 1999 dhe risët s'ka. Asnë. Nimi 2004. Asnë femë rëdhënume, për ndryshë sërbet se kanë gajle me të regu kur rëdhënojnë. Jo, jo, edhe të rëdhënojnë. Shqiptarët e më shefin, ato edhe të rëdhënojnë, por nuk ka asnë një rast t'ilë nuk ka interesant. Ato dhunimet, 88 dhe 89, jënë atë, komplet jënë trillume prej udbës dhe partijës. Po, a Sërbë nuk kanë, a në Sërbi nuk kam hasë asë një dokument, asë një portale, asë medium e këthuë se filon Sërbën e kanë dhunë shqiptarë gjatë luftës. Jo, nuk ka, hejtë, s'ka faktikisht. S'ka. Fmi, 1300 fmi shqiptarë në vërë, asë një fmi Sërbë nuk kanë vërë. Mua po më pëlqen për shumë Ramushi se ja ngritën këtë problemin e socialës, ku filluën ngreva arsimtarë. Hajde, unë për shembull, jëm pensioner, pension jëm. Edhe atë pension, thuisë se marë, vjen i natim i marë. Jo, ja, fukarove. Po, e tash. Ramushi e bëri federimin social të shoqërisë. Ja u rriti rrugët arsimtarëve, ja u rriti rruga tjereve. Atyre që kanë, ja vërësi, atyre që kanë mjaftë. Shumë, ndë një kategori shumë e veçantë kanë mirë dhe o, dhe që ishtin të shpionat. O kula, qënë edhe jo, vëlla, qënë edhe jo, ngritë në etash. Mas kje që jënë metë, këta që jënë të punësuarit privat. Bu këta pustetit nuk i kanë dorë, ta? Jo. Budgetit si kanë dorë, budgetit. E ata nuk kanë punë me pustetit. Asë jënë pak. Jënë shumica ata. Nuk jënë pak. Edhe në sistemin kapitalist, puna private, institutet private favorizohen, ekonomija e tregut, ka t'il që puna për shumë për 110 euro në mujtë, për me mojtë familjen, a i me shkuen greva, me shkuen diqka, e që të dhe pej pune, si përgjitit kërkuj, e tash, këtu tash qeveria duhet me bo një kodeks, një legjë, që edhe kapitalisti, këj punëdhënësi, mësë me posë drejtë, me e largua për i punë nëse ajo është i pa dëgjushme. Ajo ka drejt në greve, ka drejt në gjithato beneficione që jënë të njuftë nëna me norma ndërkomtare. Gjithato. Por, në rëndësi është që këto sektori që është, që pëjthëm në shtetë nërë, shëqërur, ajo është stabilizuë dhe atë nuk ka rëzik. Për ata edhe Ramushi dhëtë me qenë edhe matrim. Edhe matrim, për është se këtë aparatin shtetërur e ka prej veti. E ka policin, e ka ushtrin, e ka gjithësin, e ka koalicionin që mërë të mërzu nesër për shumë. Unë jam prejtë dhe ditë, jam në popullë. Ramushi sot është personin numër një në Kosovë. Edhe këta pëjtutën autoritetit tina. Qysh ju kanë tutë autoritetit të që kësë? Nuk është të vërtet që është frigua Evropa prej UÇK-s. Si fuqi fizike, jo, ju kanë frigua faktorizimit soj, që aja do të faktorizohet në Sponjë, do të faktorizohet në Slovaki, në Rumuni, në Greqin, në Qipro, edhe në të naon të botës. Sepse UÇK-ja
ne një popull pa sanatoriume, pa aso kazerma, pa fabrika, pa kurgjo, i bom tri ushtri. Fund shekullit, populli bën qudina. Edhe, i mirja i shqiptarë që nuk e përkroh këtë lëvizje. Sepse unë mendoj, atë të përfundoj, ma? Po e përfundoj. Se lufta e Adem Jasharit, lufta e ushtrisë qilimtare, duhet të shkruhet në enciklopedisë kohë e neoluftës. Pse? Bëran 5 poshtë i lartë. Ashtë tipike demokratike. Ushtri, lufta që janë zhvilluar dherë në kohën e UÇK-s, janë paleo luftë, janë komplet terrorizëm të. A e fitoj pushtetin në Shqipnik 25-ën? Po, komplet. Gjona që me qitë në kanarën në rejtësis, duhet më dënume. Ka qënë armiku i klasët, më tonë pozita i klasës. A më një më në menë që në Sërbi, minimumi 14.000 vetë janë përshkatuë. Drazha me Hajdoviqi, mjedis Beogradit, e kanë përshkatuë generalin e tyre kryesor. E nuk ka qenë letë për popullin sërbë që mësue, e tash. Harkëmore nuk ka pasë mësue, absolutisht. Unë mendoj, atë pyqe që e bone shumë me venë. Sërbet, kur faktë keqen prej shqiptarëve nuk presin. Vëtën sërbet duhet mësue në një faktë. Me qenë të barabart me shqiptarë. E tash, sërbet duke u propaganduar nga kisha, nga shteti, nga partit politike, se jenë popull në tabel, zjedhur, popull i qjellit, dhe nuk jemi në të barabart, shqiptarë jenë në rrasë e dytë. Këtu ata morin thue. Këtë element e kanë, ajo është problemi t'yne, me e shëru këtë plagë t'yne. Duhet t'a shëruin. Nëse këto e shëruin, kur farë problemi nuk ka për gjithë dësër me jetu në Kosovë, i barabart, edhe kush mund me thonë se të di intelektuar shqiptarë që i ka 2 gram me në krye, në Sërbi zbonë mu shkolluve. A se kanë tonë kur shqiptarë të se tonë kur? Na, është përësi nga këj televizion, që është edhe patriotik, që na musë mu s'jelë kur si në s'jelë Sërbet me neve. Kjo është përësia jonë genetike, ata apo trillojnë, po, sa po mujnë, sa po mujnë, edhe tash. Sigurisht të ajo, këtëri eshtunit, ajo më gërinjeve, do i blenë me pare, do i shantazhojnë, do zishka, ju ko sukses. Po, mirë po, edhe si ajo në duhet jetë ajo, që në njërë serioze, me dituri, pa urrejtje, pa shovinizëm, pa ndër një teprim, që vala, këta ujë është timin, edhe skatik në njërë, jo, edhe a i ka drejt njërë. Dhe s'kanë qenë kur të rëzikumë sërbë? Nduket se kjo është ajo shkulla jonë komtore e porosis. Mirë po, në shumë vena që po buhën biseda u për një, për shpëjshof për portalet, shkonë në Shqiptarin, Beograd, edhe për mësë një oprish atë në televizion në tyre, nuk i përmenë krimet që i kanë bo kolonistët, për shambull e këmë përcijel 10 vjetë një gjykim, për 2 hektarë livadë. Gjdo vjetë. 1927, 1937, 10 vjetë. Gjdo vjetë gjyqje i aqetë Sërbit Livadën në Mars. Në Mars, për me morë ato sonën edhe Livadën verës. Gjdo vjetë i aqetë Shqiptarit në ndërë me kësitë bërë edhe okë. Që kjo drejtësia Sërbe, e na këtë drejtësi nuk bënë me përvecuë, duhet me qenë sa ma lërëksoj për neve është ma mirë. Me me që shumë e armërin e kemi të sigurët. Sepse kemi shembuj. Kemi shembuj pozitiv të shumët. Kemi këmësojmë. Edhe fund i fund të dhe nuk gëzojmë jashtë atyre normave tuna kanonike, këmëtore, adete, zakone e tjere atyre. Neve nona tunë në kanë thonë ka të bini nga havorët e sërbëve mësingus një vorët. Këta nuk ka pos javë që së më kanë orë mund në arkiv dokumentet që vetë sërbet i kanë prish vërët, e u kanë nëmë shqiptarë. Të dhejta si do mos poshtë. Unë këmë biseduë me njeri unë që do të vështresë që e përshkatuën. Gruja e vetë dhe djali e vetë e kanë mytë babën. Jelën atë i shqiptarit shkri. Serat muje që jelën, po.
s'ka lidhja ai, ama bash dy lidhje nuk ka. E thot ai gjykosi, e thot atje, e ndon mendimin, thot, ky po përshkatuhet pa të drejt, pa fokte. Etira. Ajo Fernand Devis, kur del atje me atë pushkën atje. Në mërëm je prisa të thënë, dilti, edhe e filmujnë. Këtu jënë e lepë. Ku konë ruzull të kësur? 450 km me bërë të Kufuma. Pse si atë ashim thotë që era më Shradinje, atina që vjen atina Bëlltunit të tjetërit e tjetërit këtu. Ka dole eran. Ti ke bojë Kufuma, prej këtu i ti ke qunë Beograd, i ke qua atjenë aty. Ku? Ku ka bojë Shqiptari Kufuma? Ku jënë? Po jënë 1400 sërbë të hupën. Ko kanë ata? Po, hajtë të këqyrim që ta, a jënë të vërrosën dakon. 80% jënë të vërrosën, jënë sërbi, s'ka pëtojnë. Më nej, 400 prej atyre të zhdukurve, 430 jënë sërbë që menojnë që jënë zhdukur, po, tjertë jënë Shqiptari. E kush i ka vërro ata? I ka vërro shërbimi informativ dhe kontra informativ është rakë në kushëm li. Në bojë kushëm li, 3 ditë kanë bërë të Kufuma. Lapionve ju kaldojnë atë kushës, i kanë dëlloveret, i kanë bashkë trektorë. Ju kaldojnë që i kanë po ka bojnë Kufuma, me i qua me i hupë Kufuma. Naturisht. So janë dëvërtita. Mirë, profesor, falënderit shumë për bisedën, për të mirë edhe herëve tjera. Falënderit. Ne e bom një panoramë. Po mirë shumë. Të respektuar shikuesit të Vedilit, kjo është e biseda që zhvillu me profesor dr. Rakib Bajram. Mirë pafshim në emisionet e radhës.